nuk janë, nuk kanë formimin e duhur për komunikimin politik, politikanët tan, apo janë formuar posaçërisht për këtë lloj komunikimi. Se unë kam parë pasere, bën trajnime, mbledhin njëri tjetrin të rinj, ata që aspirojnë të bashkohen partive politike në të dyja kampet. Bën trajnime për të mësuar komunikimin politik përveç të tjerash. Po, Jonida, e ke parë se sa të lehtë kanë politikanët kur janë në skenat përpara votimeve? Kur gjatë periudhës elektorale? Po, kur janë përballë elektoratit. Sepse për ato trajnohen. Trajnohen se si të strukturojnë fjalën, gjuhën. Jo si të flasin me kundërshtarin. Apo... Dhe kur flasin me kundërshtarin, si pastaj bëhet më e lehtë, sepse lëshojmë të gjitha që kemi dhe i themi të fundit të parën dhe pastaj natyrisht që debati degradon. Degradon deri në fyerje të tilla që natyrisht do doja ndonjëherë të shikoja dhe reagime ligjore që vinë kur ndodhin situatat të tila. Sepse shikoj një moment shumë të rëndësishëm që dhe njerëzit të arin të kuptojnë që ajo nuk është një situat normale që mund të ndodhi në një institucion dhe që naturisht e kemi parës edhe si publiku silet. Kemi parë një publik, një njerëz të frustruar që lehtësisht ja thonë fjallën e keqe tjetrit, sepse naturisht krijohen në mënyrë të pa e kuptuar modele. Dhe me dhe fillojnë, funksionojnë të gjitha gjërat në të njëjtën valë. Modele, pikërisht. Pa.